Yok, Kocaeli. 5 dakika saçı o bo, tekrar Kocaeli. Monument kültür orada çekeyim diye so. Çetar. Suçlatı orta yam, kto idi. Çetar jos, skodishka. Aşkı çiğ ne gastronomi, orta dişka şum yaz da konuşşum, şu konferansı mı oldu? Şum sen eko, mas tevi mi ko politikan pa nevajşum. Me thonë drejten. Çetar spolisha me thonë dërtimet pa nevajshme. Vene pa ven, qëto e, që e kanë do të në zdo ven, zdo pjesë publikut. Ska njerës, me të pak në ska njerës ku levizin, ska në ku dalin, ska në ku ullin. Biznisin matë madhe kem qaj në burë këtu, edhe qyftet. Ushimi tjetër sa në këtu jënë të përmelën e për vështri. Te i për shpëti, s'ko di qka, që të e shumë i mirë. A mo veç tu për mu kësha thunë mindë regullë. Ka për qajtore, ma shumë të ka vështri. Qajtore, ka fi qajtore sërë, lëkare sërë, me shpunë s'ka në kërkuriqë.